Shirat e rëmbyeshëm që ranë gjatë mesit të muajit nëntor të vitit të kaluar, dëmtuan dy ura në fshatin Karicë të komunës Bazë. Edhe pse pak kohë më vonë, komuna ndërhyri për të rivënë në funksion urën lisë të këtij fshati me rrugën nacionale që dëçon në Burel, shirat e një jave më parë e dëmtuan atë sërish, nga pamundësia për të kaluar mjetet mbi urë, një foshnjë në lindje ka vdekur, pasi nëna e saj infermiere në këtë fshat ju deshën orë të tëra në këmbë për të shkuar deri te makina që do të transportonte për në spitalin e Burelit. Këtë e konfirmon Zef Gjini, banues pranë urës në fjalë. Gjini thot se në pamundësi për të shkuar deri tek shtëpia e infermierës e ka pritur atë pranë urës, por ajo është dashur të ecë për orë të tëra në këmbë dhe për fat të keq, foshnja nuk ka mbijetuar. Blokimi i dy urave na ka bllokuar totalisht, ndash për fëmijët e shkollës, ndash për të smund që i qëmë kë spitalin, ndash për gjitha gjonat. Lëvizit janë bllokuar kompletu, njëzit dhe mos me makina. Para dy ditësh, ke kjo projektu, ka drejtori shkollës me mësuesit dhe prindit e nxënësve, me zor t'i kanë nxjerrë nxënësit për t'i qurë në shkollë. Ura tjetër këtu, pritën smund nga Karica, vinë këtu ke ura, nuk kanë mundësi me kalu me makina me shku për Burel, vinë në kam drejt këtu, atëherë i presin makina të ohikin, janë bloku dy fshatra totalisht, edhe fush bazi, edhe Karica, me bazin, që lidhen me bazin. Në qovë se nuk të vihet dorë, ki kjo ura këtu, edhe njëherë po patreshje, ki kjo këtu. Në qovë se nuk të vihet orë shpet, kjo dhe të bëndë e pak alushme për gjithë bëndë, në shemet kama urës komplet, si ka hi u di poshtë kama surë, e dhe të bëndë e pak alushme. Para një jave, më merë në telefon një djal nga Karica, më thotë o Zef, thotë a kapën, si thotë me më shumë për Burel, se kam nusën smun. Po thash hajde deri ke ura zallit, thash deri se këshu i thonë këtu. Erdhi ai këtu, sa shkum në Burel i vdish fëmia grusu, për mi fjallë, sa infirmieri ishte veta, jo shkreta, për i vdish fëmia, pa rezultate, që më Burel këtë. Po të kishte rrugën e makines, mund të kishte shpëtu fëmia. Po të ishte rruga makines për da marë prijatje, po erdhim kam prijatje deri këtu dhe patë shumë probleme. Fëmia i vdish, vetë shpëtuje ma mirë, po bol probleme janë të dyja. Po su mu dorë nga shteti, këtu është problem të dy urat. Sa kaq, kryetari i komunës Bazë, Fatmir Kurti, thosë se gjendja e rrugave dhe urave në komunën e tij është tepër e rëndë. Edhe pse e ka bërë të ditur këtë gjendje pranë drejtorisë së përgjithshme të emergjencave civile, nuk është marrë asnjë mas për rikthimin në funksion të plotë të tyre. Pasi disa nga ata janë në mbarësinë e qarkut, ndërsa ata në mbarësinë e komunës nuk ka buxhet për ndërhyrje. Ne kemi pasur probleme edhe fshatat tjerë. Deri tani më problematiku është ky fshati këtu dhe kjo ura këtu. Ne deri në 10 orë me fondin e emergjencave që patëm lanë si komunë, i bëm deri dikur i parimet, edhe të kompës të këtyne dy orave, edhe të rrugëve i karikum, sepse rreshtet e 9 orit i patë shkatëruar totalisht. Përsëritëshi ka nevojë për rregullime në të gjitha segmentet rrugore, për arsye sepse vetë terreni jo në komunën tonë është shumë problematik në gjatë kohës së rreshjeve. Mirë po, ne tani me fondet që në ka ardhë këtë vit, me grandin e përgjysmuar në krahasim me vitin 2014, ne kemi të pa mundur të kryejmë shërbimet të tilla dhe kemi bërë her pas her kërkesa shtabit emergjensat të qarkut, të prefekturës dhe të qeverisë dhe nuk kemi marrë asë një loj përgjigje. Ne në vend që pritëshim shtim fondesh për kryejnë shërbimet e emergjensave, ne në ajëm paksuar ato derin përgjysmim duke në këthyrë një në këthyrë inaktiv dhe pa patrë mursit ju vim populatës me kryejnë shërbimesh të revojshme.